Dhuruar nga Mole. Mole. E bukur, e bukur, e bukur. Po, përgjigjet edhe e sinqerta, s'është që rrajta me sa. Ti e din? Kush e... Kush o këtu, kush o këtu? A kemi një thes plehër ashtu? Këtu e po atë moj? Selin? E kisha? Po. Ah, harrova të falenderoj, faleminderit të gjithë ju që na ndoqët. Po, faleminderit. Cila do kamerë që ishte? E, kjo ishte, kjo, e, Selin, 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 kjo, faleminderit, faleminderit. Na ndiqni në episodin e radhës. Pam, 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 pam. Shumë kënaqësi Moli që të pata. Faleminderit shumë. Do shihemi përsëri miq. A do më vish përsëri kur të të ftoj? Patjetër, patjetër, vetëm sa do më paguani. A nuk ka pagesë tek unë. Duhet më paguash që të vish tek emisioni im. Megjithatë, unë e di që edhe pse nuk të paguajta, ti erdhe me shumë kënaqësi. Patjetër, do vi prapë. Më fal, do ulesh edhe një herë të lutem se harrova. Oh my god, një pyetje, një pyetje me rëndësi? Jo, nuk është pyetje me rëndësi, po. Ne nuk mund t'i lëmë miqtë ah, tanë pa i qerasur me një pije. Po. Me kjo pije është miq. Unë për vete po pija një 8-dysh. Por e gjelbërt me mollë. Duke qenë se Moli po e pinte një 8-dysh në mëngjes dhe unë nuk dua ta ngarkoj me gaz akoma më shumë, po i jap një pije. Selina, mundem? E di pija e preferuar e kujt është kjo? Jo. E Meret. E Meret. A do ta heqim, do të marrim një tjetër. Çfarë shije doni ju lutem i ftuari im special? Mund ta marr një shije multivitamine. E do kanaçe apo do E marrim kështu. Okej. Multi red. Okej, nice. Kamera po të ndjek, të lutem hape shishen dhe kthej një gllënjkë dhe tregoji ndjekësave se sa e shijshme është kjo pija. Na trego tani si ndihesh? Fantastik. Fantastik. A nuk ndihesh i multi multired. Multired. Ah, Ndihem a ndihesh i kuq? I kuq, si multired. Më fal. Zarfi. Shkelor, më ke... Më falni, më falni, më falni. Sapo aksidentova një jo, prej banorëve. Jo, mos keq kuptoni. Sapo aksidentova një prej banorëve, më falni, po, më falni, më falni. Këpucët e mia, në qoftë se bëhen pis, nuk lahen ma, nuk pastrohen ma. Loro. U bë shumë kënaqësi. Mirë se kënaqësi. Shihemi, miq, shihemi. Mirupafshim. Mirupafshim. Kosova e lirë. Se dita që e kishit pjesë? Që e kam këtë pjesë? Po, që shua i gore. Ani, ti nuk di sa pjesë tjera kam unë. Oh, nice, nice, nice. Bëkër, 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 të njofta edhe ma shumë. Ah, sa ke për të njohur, si more djalë. Stenaldo! Sapo patëm një podcast me Molin, nuk Na bëjmë një përqafim të dy bashkë. Po, çka thua, topa. Atë ja, po si kisha. Çka kam thënë ata? Kjo që është pa të pikën, kjo, kjo të bën, po ty nuk të shumë. Hmm. Edhe që kjo mund të mos, edhe mund të më bëjmë, apo jo? Qa kemi, qa kemi, qa ke, po qa kemi? Qa ke? Edhe mund të më bëjë kjo? Ha? Po. Qa? Qa është pala? Bare kështu këtë, të vetë shë një në valizën time. Ma, ma, ma. Jo, në, në, po, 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 të boni. A, ta dhe këtu. Jo, është e gjata e në po. Sa? Kjo është më e gjatë. Po, do të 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 ta... Mua dhe kështu po më pëlqen. Po ti vetëm me kthy ma shumë? Po pra, kaq. Po, kaq. Sigur? Hajt kthej edhe pak ma shumë. Nal? E, kështu. Po. Kështu po, kështu po. Ulu, ulu se... Jo, sikur ajo, ajo shumë. Po. Qashtu, qashtu. Bile edhe një pikë ma shumë e kisha kthy une. Edhe një pikë ma shumë. Ha? Besoj se po. Po edhe e kokës do i pëlqente. Se di, ndoshta mund ta ketë pak problem ato faqet, ato gjërat, mbase. Duke ditur se ça është. Se besoj me. Si shije është fantastike, po. Ja, jemi fiks e kokës, e plancit, e këmbëve. Mm. I bëjmë mix. Stenaldo. Do vish, jemi unë, Eugeni, Kristi. Ajde, se s'ka rob tjerë vërdall. Ajde, ngrohë se ka. Na, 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 na. Jo, se sa ndra akullore, shumë Një, një mua të lutem. Pa tjetër, vlla. Ë, Juel, ti i gjen më mirë se sa unë. Ngrohë se ka, duar me të dredhur po. Atëherë. Unë me ty pa ta fiho. Është ajo gjëja që urren ti. Djathtas. Beqë Jo, nga, nga more e majta jote, se themi gjithmonë djathtas. për të ju. Prap majtas, prap majtas. Okej. O, që më kujtua një këngë shumë e bukur. A, po shkallët përballë, moj përballë, s'kam gajtë të ngjite me A, po nga muri Te 5G-ja, po. i odës, moj i odës, kam zëne po ngjite me Ah, po kam bët më rëshkasin, më rëshkasin, duart po më dridhen e Ah, po ta di se do të vritem, moj do të vritem, si për do të ngjitem, je. Ah, po dilmë në penxhere, moj Faleminderit. penxhere, o moj gonxhe prillit Këtu ka rritje që kemë afër ngrosën. Ajde të flasim dy, o dy fjalë, o moj dy fjalë, ere trënda filit, je, o. Rikthehemi mas kësaj hapësire publicitare. Në paçe koke, paçe plënci, paçe këmbër. Dhe ju, zoti Stenaldo, çfarë paçe preferon? Çfarë paçe preferon? Kështu do të të vi, po, do të futem në një surprizë, unë do të t'i prish lajme, do të bëj të ishin nga puna. Të elekta, të elekta Unë të s'kuptoj se s'nga neq deri tash. Po ja, se ke nxirr kokën. E hap një emisionin kështu. Tash ja u shekollare. Përshëndetje, mirë se vini në Top Talk Ekonomi, unë jam Angelo Arun.